Kryebashkiakë, demokratët e Devollit dhe Kavajës nuk ua lëshuan zyrat pasardhësve socialistë 30 qershorit, madje për disa orë mbrojtën me mbështetësit opozitar. Kryedemokrati Lulzim Basha paralajmëroi se qendresa do të shtrihen në të gjithë Shqipërinë, madje edhe në Tiranë. Ndërsa kryebashkiaku i LSI-s në Kuçov, bashkia e parë që i merret kësaj force politike, e lëshoi zyrën pa asnjë reagim. Selfo Kaplani e kishte lënë derën hapur dhe Kreshnik Hajdari i Partisë Socialiste u betua para Këshillit të Ri pa asnjë kundërshtim. Nuk do të jetë lehtë. Jam i vetëdijshëm, ashtu siç jemi të vetëdijshëm të gjithë që pritshmëritë janë shumë të larta. Nuk dihet nëse ky qëndrim i përfaqësuesve të LSI-s do të mbahet në të gjitha bashkitë të drejtuara prej tyre, por këtë të mërkur situata ishte e qetë edhe në Kavaj një ditë pas përplasjeve. Administrata është e gjithë në funksion, në shërbim qytetarëve. Ku kemi vazhduar normalisht si çdo ditë. Pa kundërshtime, socialistët morën edhe drejtimin e bashkisë Pustec nga maqedonasi Edmond Themelko, ndërsa në Lushnjë, Kruj dhe Malsi të Madhe konstituimi i Këshillit të Ri u kthye vetëm në procedurë, pasi bashkitë ishin edhe më parë në duart e socialistëve. Kryebashkiakët e rinë theksuan se ata do të jenë në shërbim të gjithë qytetarëve, edhe pse opozita nuk u bë pjesë e votimeve, çka u ka dhënë Partisë Socialiste dhe aleatëve të saj të gjithë Këshillin Bashkiak. Do të mundohemi të ofrojmë një shërbim sa më të mirë në lidhje me çdo problematikë dhe çdo hall që ka çdo banor i kësaj bashkie. Në ceremonitë simbolike ishin të pranishëm edhe përfaqësues të lartë të Partisë Socialiste.